illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Rasulullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Ose të jenë të të lutëm i në dhërodhje të bishme, fornizim të gjerë, zemër të ndrojë dhe syqë dhe tonë. Ose të lutëm i në jenë dritë që të qonë shpirtin edhe zemën, në jenë gjuhë që të përmenë të shumë dhe trupë që të rëmë. Në fornizim e riske dhe në fornizim halal dhe shërim nga çdo sëmundje dhe nga çdo problem i kësa jetë. Ose të mëshiro se ti je mëshirues me në. O Zot, yën ty të lutëm, mos më dëno se ti je i plot fuqishëm në ne. O Zot, ty të lutëm, i cakto më të mirën për ne, o i madhi, Zotën të muas, dhe në falën ditën që do të kthehemi të këti, ditën e madhe që do t'jabim dhugëri. O Zot, mendojnë një njerëzit për mua, o nuk jam asgjë dhe jam i falimentuar nëse nuk fitoj faljen tënde. E shëhëdu an la ilahe illa Allah muahdëhu la sharika la. Të shmojmë se i vetëmi që me drejt për e tonë adhurimin je vetëm ti o Allah. Nuk ka Zot tjetër përveç teje. O Zot, të gjithë kemi gabime dhe faje, nuk në mbetet vetëm se shpresa në mëshirën dhe në faljen tënde. Mendimi i mirë për ty dhe dashuria për ata që ti i donë o Allah. Prandaj të lutëm i në mbulo të metat dhe në falë mëkatë të ti e më i madhi falës. Në dhuro dhe në falë për njërsive dhe begative të juat pa numër të hua ma, bikum min mirëmetin në femin Allah. E qdo të mirë sa të madha për e vogël qoftë ajo, nga më e vogla deri të begatit dhe mirësit më të madhë, më të madha që juve i përjetoni, dijeni se i keni vetëm se prej Allahu Xhella Xhelaluhu. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. E nëse do doni që t'i numroni mirësitë dhe begatitë e Allahut Xhella Xhelaluhu, kur nuk do të mundi t'i numroni ato, aq shumë janë dhe aq të panumërueshme janë ato mirësi dhe begati. Wa ashhadu anna imamana wa 'azimana wa qudwatana wa nabiyyana wa habibana wa rasulana Muhammedun Resulullah. Si kur se dëshmojmë se prisi ynë, shembulli ynë, i dashur ynë, i madhi ynë, profeti ynë, i dërguar ynë, i dashur ynë, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ishte robi dhe i dërguar i Allahu Xhella Xhelaluhu. E dërgoj Zoti mëshirë për mbar njerëzin, e dërgoj Zoti mëshirë për mbar njerëzin, o Zot, dërgoj ati salavatet dhe selamet tona si më i mirë njeri dhe më i mirë dhe më i lartësuar i profet. Pasuria e thërret njeriu në çdo moment dhe i thotë, mu përkushto mua dhe lërë gjithë shka. Ndërsa koha në çdo moment i troket njeriu dhe e thërret dhe i thotë, më ndiq mua sepse unë kaloj dhe lërë gjithë shka.
Nërsa familia i thot njeriu mu përkushton mua dhe lërin dhe gjithë dhe gjërat dhe tjera, sepse neve jemi ato që meritojmë gjithçka. Ndërsa i madhi Zot mbi të gjitha thot, o robi im, përkushton pak për të madhin Zot, se Allahu xhella xhelaluhu do të fali ty gjithçka. Është i madhi Allahu xhella xhelaluhu, nuk ka Zot tjetër përveç ti. Ditën e gjykimit Allahu xhella xhelaluhu do të sjellë një njeri të pasur, një njeri që ka pas begati dhe mirësi, shumë ka përjetuar këtë jetë prej mirësive dhe begative. Por se ka qenë njeri që të madhin Zot e ka harruar dhe nuk ka qenë falendërues dhe mirënjohës për mirësive që i madhi Zot i fali. Atëherë do t'i thotë kur të paraqitet për para të plot fuqishëm i të robi im, çfarë të pengoj ty që ti jesh falendërues dhe mirënjohës ndaj atij që ti fali ty begatitë dhe mirësitë. Çfarë të pengoj ty që të njohësh atë që është një dhe një vetëm, nuk ka përveç ti, Allahu xhella xhelaluhu. Çfarë të pengoj ty që të njohësh krijuesin tënd, dhuruesin e begatitë dhe mirësive? I thotë Zot, më mori mendjen pasuria, më mori mendjen mirësia, më mori dhe më hutoi derisa unë lash pas dore përkushtimin tënd pasteje dhe harrova drejtat që kam drejt Zotit tim. I thotë Allahu xhella xhelalu, nuk është justifikim, sepse ka pas njerëz që kanë qenë shumë më të pasur se ti dhe shumë më të kamur se ti nga ana ekonomike. Megjithatë Allahu xhella xhelalu ato kurrë nuk e harron, edhe ishin njerëz përkushtuar derisa i përmend Sulejmanin alayhis salam, sundimtarin e të gjithë sipërfaqes tokës së gjithë botës, dhe atij që i nënshtroi gjithçka që është e gjallë pra këtij jetë për krijesave. Pikërisht sot me lejen Allahu xhella xhelaluhu, ne jam themi diçka për falënderimin, për mirënjohjen e thellë dhe të madhe që duhet kemi neve ndaj të madhit Zot. Neve, nëse dikush na bën mirë, e kemi obligim edhe nga feja jonë dhe është normë njerëzore që ta falenderojmë dhe të jemi mirënjohës për të mirën që ajo ofron. Dërsa i madhi Zot zbret mirën edhe begatitë e tij pa rreshtur dhe kur pa ndaluar pra deri në ditën që neve kemi jetë në këtë dynja, në atë ditë 24 orë në 7 ditë javës zbresin mirat Allahu xhaleshanuhu, a jemi falënderues ne? A jemi për atyre të cilët jemi mirënjohës të madhe të Zot për ato të mira që na ka falë? Edhe të fillojmë që t'i ndjejmë me shpirt edhe me zemër, jo vetëm thjesht me thonë elhamdulillah, o Zot, falënderimin takon ty, thjesht pa kuptuar se çfarë po e themi neve. Se për çfarë po e themi? Se nga një herë njeriu është mirësi të madhe, është begati të madhe, por duke qenë se i ka dhënë synime edhe ambicie i ka pra që ta arrisë diku më tepër se sa aq. Dhe kjo është e lejuar, nuk është e ndaluar që njeriu të bëjë planifikimet e veta që të ecin punët e dynjas, ashtu siç bën planifikime edhe për punët e ahiretit. E duke qenë se nuk po i arrit ato gjëra që i ka synime dhe i ka ambicie në shpirt edhe në zemër, qoftë me pasuri, qoftë me punë, qoftë me familje, kujto se nuk ka mirësi, ndërkohë që mirësi mund ta ketë shumë të madhe që po përjeton pra. Që po përjeton edhe i duket i thehet jeta në fen dhe i thehet jeta në xhenem, pse? Sepse nuk e kupton që mirësia ka shumë të madhe, vllai im, jetoj të mirat e Allahut në hallall, edhe në atë që është e lejuar, edhe ndjeji pra. Ndjeji ato edhe shijoj të mirat që ti ka parë i madhi Zot, përpara se të bëhesh mohues dhe përpara se të bëhesh mos mirënjohës, sepse ti nuk po e kupton se je në mirësi shumë të madhe dhe begati shumë të madhe. Ka prej njerëzve në sipërfaqen e tokës të nderuar vëllezër dhe motra që të tillë që nëse i bën një të mirë gjithë jetën nuk ta harron. Kur nuk ta harron madje, po që se do t'i kërkosh një herë që do kesh nevojë për të, do t'i kërkosh një favor ose një nder ose një ndihmë njerëzore, atëherë do të shohësh se si bëhen copa, se ka akoma njerëz mesni, midis besimtarëve dhe midis njerëzve të tjerë, të cilët të mirën si thonë të mirën dhe të keqen si thonë të keqen. E nëse do t'i kërkosh diçka ti pra prej të mirave që do të ndihmoj dhe të suportoj për një moment, është gati si shenjë falënderimi asaj që ti ke bërë se nuk ta harron mirë kur, madje edhe mund të futet në ciklet ke punë të veta, madje edhe mund të hyjë bor, vetëm mos me të lanë ty pra të bërë bosh vetëm me të bëhë hallë. Ka edhe t'ilë kështu. Ndërsa unë po të them se kjo është raportin njerëzor, çfarë mendon ti
Zot, një të mirë kur e bën ai ta kthen me 10 fish, madje me 70 fish, madje me 700 fish, madje pa e sa, sepse në dorën e tij është mirësia dhe begamia. Të gjithë njerëzit po të kërkojnë ti lutën atij, si mund t'i japë të gjithë dhe kërkesat e tyre. Kjo o robi Allahut nuk e pakson depon edhe mirësinë e Allahut, pra edhe fuqinë e Allahut as pak. Pra ke një raport me atë që është Zoti i qiejve edhe i tokës, ai je falendërues, ai je mirënjohës. Kur ka qenë hera punën që ti ke qëndruar një herë në menu për të mirat e Zotit edhe të thuash ora unë do ta mënoj një herë se shumë ka marrë të mua i madh i Zotit edhe shumë ka dhënë edhe shumë ka fal. Sepse ke dalë nga një situatë ose nga një vështirësi, pra kur nuk ke gjen këto. A do të vazhdojmë të jemi neve njerëz që nuk ja bëjmë falënderimin Allahut apo jemi falëndërues sepse Zoti xhellal xhelaluhu i don besimtarët që të jenë jo vetëm durues por edhe falëndërues. Allahu xhellal xhelaluhu na ka falë neve gjithçka. Na fali jetën. Na fali shëndetin, na fali trupin, familjen, na fali neve ndjenjat që neve të ndjejmë mirësin, begatin edhe knajsin me njerëzit e zemrës edhe me njerëzit apër. Na fali shqisat që të shofim, të prejkim, të shijojmë prej mirësive edhe begative të Allahu xhellal xhelaluhu të mirën e fali pa kufi në jetën tonë i madhi Allahu xhellal xhelaluhu e shumë prej njerëzve nuk falenderojnë edhe nuk janë falenderues ndaj sa duhet. Ndërsa të tjerë e bëjnë falenderimin pra, por nuk e kanë ai sa duhet. Ndërsa të tjerë mendojnë se e kanë kry falenderimin edhe ka bo ai sa duhet. Jabir ibn Abdillah, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë: një ditë thot erdhi profeti alayhi salatu wasalam, paqja e Zotit qoftë me të, erdhi midis nesh dhe na tha sa u ndava nga Xhibrili alayhi salam. Sa po ndava nga kryengjëlli Xhibril alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të. Ai po më tregonte mua, thot, për një person dhe më thot: walladhi ba'athaka bil haqqi, o Muhammed pasha, atë pra pasha Zotin që të dërgoi ty me mesazhin e drejtë dhe të vërtetë. Në kohët e mëparshme ka qenë një person i cili jetonte në një ishull të vogël mund mes detit edhe të oqeanit. E aty thot i vetëm edhe i vetëmun, thot, siç kishte ngel 500 vjet, Allahu xhellal xhelaluhu i mundsoi të jetonte sepse i nxori burimin me ujë të ëmbël nga mesi i ishullit, gjithashtu thot e furnizoi me fryte dhe me të mira dhe me atë vend që kishte aty që të jetonte i lumtur edhe i kënaqur, pra ta shkyte jetën e tij pra ai sa jeti dhe Allahu xhellal xhelaluhu. Jetoi pra me mirësitë dhe me begatitë Allahu xhellal xhelaluhu në mes detit i vetëm. E të gjithë jetën e ti pra kur zgjohej edhe kur ngrysej në të gjithë ditën e ti ai vetëm i falin Zotit edhe adhuronte Allahu xhellal xhelaluhu. Nuk ishte qa me bo, pra vetëm adhuronte Allahu xhellal xhelaluhu me përkushtim edhe me dashuri. E gjatë gjithë kohës për falej i lutej të madhit Zot me një lutje: o Zoti im, të lutem ty të ma marrë shpirtin kur unë të jem në pozicionin e sejdës, kur jam i përkullë për para teje, dhe trupin tim mos ta haj toka, pra mos ta tresi toka, o Zot, që kur dalëm për para teje ditën në rinxadjes, jem edhe aty për para teje në sejdë. E 500 vjetë, thotë, mas 500 vjetë, që Allahu Xheleshanu, o Muhammed, ja mori shpirtin në sejdë, ja pranoj të vanë, dhe urdroj tokën, mos ja tresi trupin ati si mas duasin, kishe porobi Allahu. Atëherë, neve, thotë Muhammed, e një gjyte Zotit, në gjitëshim dhe zbrisnim, thotë, dhe shqipnim në dhije në hershme se ky person do të dali për para Allahu të leshabu me 500 vjetë madhurim dhe i madhin, Zotë do t'i thotë: o robi im, hynë gjennet me mëshirën time, o robi im, hynë gjennet me mëshirën time, njeri ju i kufizum ishte nga mëkati, edhe me dashme e botë keqe, ku të e botë e të keqe, në atë vend shkretë, nuk ishte njërin tjetër, nuk ishte të veda që me bo i menjen keqe, nuk ishte që me pas smire dhe zili, nuk ishte pra se që me bo ku
Nëse juve do të falenderoni, unë do t'ju ashtoj mirësi. Pra nëse falenderon,
قيدوا نعم الله بشكركم لله thot lidhni thot lidhni mirësitë Allahu xhaleshanu me falënderimin që i bën Allahu pra nëse do që mos të shtrohet e mira edhe mos të largohet e mira falënderoj Zotin shumë se e ke lidh mirësinë nuk do të largohet kur ajo pra do ta shtoj i madhi Zot e nëse nuk falënderoni dijeni se nuk bëni gjë tjetër vetëm se keni humbje për vetveten e juaj ose për vetveten tona e lutem të madhin Zot që të na falë dhe të na mëshiroj o Zot ju ty të lutemi na furnizon me mirësitë tuaja pafund o Zot ju ty të lutemi na inspironi edhe falënderimin sepse edhe falënderimi vetë ka nevojë për falënderim o Zot ju ty të lutemi që neve na bësh një njohës ndaj teje dhe ndaj kujt që na bën mirë neve o Zot ju ty të lutemi na bëj besimtar të mirë o Zot ju ty të lutemi na shton neve besimin në zemrat tona na shton korrektesën në fenë tënde me njerëzit edhe me ty Allah neve o Zot na fal mirësinë e kësaj jete dhe mirësinë e jetës tjetër e kujt mund t'ja kërkojmë ato përveç teje në dorën tënde është gjithçka o Zot ju ty të lutemi na fal ne fali prindit tan fali të afërmit tan udhëzoi familjarët tan edhe të gjithë afërmit tan dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët për tek ajo që është më e mira amin inna allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i